Kur u vendos të lundronin për në Itali, Palin dhe disa të burgosur të tjerë i quan të një njëri me emrin Jul, centurion i kohortës perandorake. Ne hipëm në një anije nga Adramiti, që do të kalonte nga portet përgjatë brigjeve të Azis dhe Unisëm. Me ne ishte dhe Aristarku, një Macedonës nga Selaniku. Të nesërmen në mbritëm në Sidon. Juli u sodh me dashamirësi me Palin dhe e lejoj të shkonte të miqtë vet që ata të kujdeseshin për të. Prej aty, u nisëm e lundruam për gjatë Qipros se e kishim erën kundërt. Pas i kaluan detin gjatë brigjeve të Kilikis dhe të Pamfilis, arritëm në mirë të Likis. Aty centurioni gjeti një anije nga Aleksandria që shkonte për në Itali dhe në hipi në atë anije. Për disa ditë lundruam nga dalë dhe me vështirësi arritëm për balë Knidit. Me që kishim erën kundër, lundruam poshtë Kretës për bri Salmonit. Lundruam me shumë vështirësi për gjatë bregut dhe arritëm në një vend që quhej Portet e Mira, pranë qytetit të Laseas. Kishte kaluar shumë kohë dhe lundrimi ishte bërë i rrezikshëm, sepse kishte kaluar edhe koha e agjërimit të vjeshtës. Atëherë Pali i këshilloi e u tha: "Burra, unë mendoj se lundrimi do të jetë i rrezikshëm e do të humbasim jo vetëm ngarkesën dhe anijen, por edhe jetën tonë." Por centurioni dëgjoi timonierin dhe të zotin e anijes dhe nuk u avuri veshin fjalëve të Palit. Me që ai port nuk ishte i përshtatshëm për të dimëruar, shumica ishte e mendimit të largoheshin prej aty dhe mundësisht të arrinin në Fenik, ku do të kalonin dimrin. Ky ishte një port i Kretës që shikte nga jug perëndimi dhe veri perëndimi. Kur filloi të frynte një erë lehtë, ata menduan se do t'i arrinin qëllimit. Kështu ngritën sfirantat dhe lundruan afër brigjeve të Kretës. Por nuk kaloi shumë kohë dhe mbi ishull filloi një erë e vrrullshme verilindore që quhet Eurakilon. Ajo e rrëmbeu anijen dhe ishte pamundur të lundronim kundër erës. Nuk kishim shtëpënim dhe lam erën të na jetë sandej këtej. Kur pokalonim poshtë një ishullit të vogël që quhet Kauda, me shumë vështirësi arritëm të kapnim varkën e shpëtimit. Pasi e ngritën lartë të vargën e shvëtimit, përdorën litarët për ta lidhur anijen e për ta bërë më të fortë. Nga frika se më të ngecnin në rërë pranë sirtit, hodhën spirantën pluskuse dhe e lanë anijen ta merte era. Me qënë se stuhia për në përplase forishëm sande i këte, të nesërmen hodhën në det nga rkesën. Ndërsa ditën e tretë, hodhën në det me duar të tyre gjithë pajisjet e anijes. Për shumë dit nuk pam as diell e as hyje. Stuia sa vinte e bëhe me fort dhe kështu në humbi çdo shpresë shpëtimi. Pasi nuk kishim ngrën për shumë kohë, Pali u ngrit e tha: "Burra, duhet të më kishit dëgjuar dhe të mos ishim nisur nga Kreta. Kështu do ta kishim shmangur këtë rrezik e këtë dëm. Tani ju këshilloj që të mos ju lëshoj zemra, sepse asnjëri prej jush nuk do ta humbas jetën, por ania do të shkatrohet. Mbrëm, më shfaq një ëngjëll i Perëndis, të cilit i përkas dhe të cilin adhuroj, e më tha: Mos ki frikë, o Pal, ti duhet të dalësh para Cezarit dhe prandaj Perëndia u ka falur jetën të gjithë atyre që po lëndrojnë me ty. Kështu, merrni zemër se unë kam besim në Perëndin se do të bëhet ashtu siç më tha ëngjëlli. Ne do të përfundojmë në një ishull." Ishte nata e 14. Dhe ndërsa po lundronim në detin mes dhe rreth mesnatës, detarët menduan se po i afroheshin tokës. Atëherë lëshuan matësin e thellësisë dhe panë se thellësia ishte rreth 37 metra. Pak më vonë e matën përsëri thellësinë dhe ajo ishte 28 metra. Nga frika se mos përplaseshin në ndonjë shkëmb, hodhën 4 spiranca nga kiçi dhe uronin që të zbarte sa më shpejt. Detarët donin ta braktisin anijen,
dhe kishin ulur varkën e shpëtimit të tetë. Gjoja për të vënë spirancat në bashkë. Pali i tha centurionit dhe ushtarëve: "Nëse këta njerëz nuk qëndrojnë në anije, ju nuk do të mund të shpëtoni." Atëherë ushtarët i prenë litarët e varkës së shpëtimit dhe e lanë të binte në tetë. Ndërsa prisnin që të zbarte, Pali i nxiti të gjithë të hanin diçka dhe u tha: "Sot është dita e 14 që prisni të uritur e pa ngrënë asgjë. Prandaj, po ju këshilloj tani diçka nëse doni të jetoni. Askush nga ju nuk do të humbë as edhe një fije floku." Pas e tha këto, mori bukën, falenderoi Perëndin para të gjithëve, e theu dhe filloi të hante. Atëherë të gjithë morën zemër dhe hëngër. Të gjithë bashkë bëshin 276 veta. Pas ju ngopën, e hodhën drithën në det dhe e lektësuan në njën. Kur zbardhi, pan tokë, por nuk e dinin ku ishin. Atëherë vënë një gjijë me një breg ranor dhe aty donin ta nxjerrnin anijen, po të mundnin. Kështu shkëputën spirancat nga anija dhe i lanë të binin në det. Në të njëjtën kohë liruan litarët e timonëve. Pastaj ngritën velin ballor që ta kapte era dhe u drejtuan drejt bregut. Por hasën një çektin dhe anija ngeci në rër. Bashi u ngul në rër, ndërsa kiqi po çoptoi nga forca e dallgëve. Ushtarët menduan t'i vrisnin të burgosurit, që asnjëri nga ata të mos ikte në notë. Por centurioni, që donte të shpëtonte Palin, i ndaloi ta bënin këtë. Ata që mund të notonin, i urdhëroi të hidheshin nga ania e të shkonin drejt tokës. Ndërsa të tjerë të kapeshin pas ndonjë dërrase apo ndonjë copë të mbetur nga ania. Kështu të gjithë arritën shëndoshe mirë në breg.